știu ce e falafel, că e jucător, nu? Dar e o sărbămie fiesta și care îngheldu ca segmentul și domnul të fesare. Tani, segmentul të fesare pa që kishtë maru? Po, pa, kur hape dhe? Po, po. Dhe hape një avën tjetër? Aksin kanapa, aksin që zbret. A, ka vajtë vini kalim? Po, vini pjesën tjetër, po, është vëndë një kalim. Ajo që vini nga që e studentë? Kalim po përbën edo punime të rifiniturë. Mirë, shumë. Kam baruar do me dhe si. Shumë, shumë. Që e ngellu, kjo ishe pjesë së përkeste, kjo është një pjesë në dhamë, si një me një si në dy. Që në pak, kjo është pjesë në dhamë. Kjo është pjesë në dhamë. Si ka lotë, si të kam, që a jeni mirë? I lumë shënduar, faleminderit shumë. O shok, i lumë shënduar, faleminderit. Lari, faleminderit shumë. Komandant, faleminderit me komandant. Që bëhet? I lumë shënduar, faleminderit shumë. Kam përshtypjen vetëm sot keni... E mbyllim sot, po, e mbyllim dhe të pjesë atje. Pra një shbëndë dhe këtë dalë atje, perfekt. E mbyllim sot, e mbyllim sot. Shumë, besoj që keni bashkëpunim me banorët, sa të mbaroj kjo pjesë këtu dhe pastaj këtu. Kjo pjesë ka ngarkuar shumë, domethënë. E di, e di. E di se ky është i bypass i kollajt që futesh për lagje. Është vazhdueshme këtu. Vetëm një merak kam, duke qenë se është ngushtë, do bëhet me një kalim? Një kalim. Duhet do vi andej apo do shkoj do vi këtej? Vetëm vendos transporti të pjesë. Ëh? Vetëm pak bako dervishën. Vetëm këtej po. Po. A e kuptova, kështu që gjithsa kap bako dervishën praktikisht do futet si rrake aty. Lari çambot. Ka dash zotin një herë, që nga kesh kam pas. Mirë, kush për shetë? Lali, që bërë? Si ka lukë? Rubi, ku jeni më? Që a thuhet? Ata të shpisë nuk përshof shumë. Ata më shofin, në jenë televizorën e këto. Po unë më pak. Po është gjynave nga që bëmë gjithë rrugën e trikotajit, është gjynave që të lejmë gjepin. Dhe që është ja është që përsa ko që investitori bëmë pjesën kryesore, këto gjepat i bëmë dhe vetë, se si a blenë në Bulgarë për 1000 metra katrorë. Këtë ndodhemi tek pjesa e zonës Kërksarit. Është një rrugë lidhse që lidhë rrugën nga shkollë e baletit me rrugën Bako Dervishi. Është rreth 1000 metra katrorë si rrugë. Ndërhyrjen mendojmë që ta ndërhyrim sot. Kemi bërë ndërhyrje që ofte dhe ndryqim. Imi drejtë për fundimit kryetar. Është gjithmonë nga si kjo është një nga lagjet ku jam rritë. Në përpare ne i thoshim shkolla baletit me trikotazhin, tani në kotë reja shkolla koreografisë me thesarin, po thelbi është njësoj. Ky është një komunitet nga më të vjetër i Tiranës. Ktu mbrapa nesh ka qenë byrektoria e vjetër, ka qenë pitet e vjetra kur dilim nga shkolla Kosova kishta xhuxhat. Aty e mbanim ose ke ëmbëltorja ke ana e postës për të kapur një akullore ose një kasat atëre, ose për të kapur një pitet vogël edhe byrektorën. Kështu që për gjithë ata që janë rritur te kjo lagje ka shumë nostalgji. Kështu që më vjen mirë që tek aksi rrugës kryesore ne po e bëjmë atë me një investim kapital dhe lidh dy rrugë, lidh gjithë rrugën Mjal Grameno me Bako Dervishin dhe del me një kalim tek zona e trikotazhit ose si quhet sot Thesari për të bashkuar me rrugën Elbasanit. Dhe ndërkohë kemi edhe një rrokë tjetër, pra kemi edhe një degëzim tjetër që vjen nga qyteti Studentit, ajo një rrugë që kishte vite nevojë për ndërhyrje. Kështu që ky lloj piruni, pra ky lloj degëzimi, ky lloj bige po bëhet me investimin kapital të prokuruar nga Bashkia e Tiranës, ndërkohë xhepat e pallateve që përfshin ky aks, po bëhen nga ndërmarrja jonë e asfaltit. Kemi rreth 2 ditë punë, po do mundohemi ta kthejmë në një ditë e gjysë se të kapitalizojmë kohën e mirë që kemi dhe sigurisht që do duhet na mirëkuptojmë qytetarët. Në këtë moment që ne flasim, kemi rreth 60-70 kantiere paralele në Tiranë. Edhe aty ku unë banoj tani janë 4-5 rrugë paralele, kështu çdo natë na duhet që të marrim një kthesë tjetër. Por kërkoj mirëkuptim. Edhe në shtëpi kur ndrojmë një pllak, i biem guzhinë ose i biem dhomës nga cepi në cep. Kështu që edhe në qytet, për sa kohë që po punohet në gjithë tokantierë, do duhet që të na jepet mirëkuptim derisa ta kryejmë këtë punë dhe pastaj do rikthehemi në normalitet. Ndërkohë, më vjen mirë gjithashtu që për zonën ne do kemi disa investime të tjera në arsim. Kështu që sa kemi konkluduar edhe me kryeministrinë që ne do të marrim i spitalin e Arabit në Sauk, i lën pas dore që në vitet 90, vetëm i ngeli emri dhe toponimia, por nuk u bë kur spital një ndërtim shumë modest. Dhe ne gjitha të terenë dhe aktim shkollën 9 vjeqarit Saukut, kurse në anën tjetër të rrugës, po ka i rrethrotullim, aty ku ka qenë parkingu i policisë ushtarake, dhe sot është fakt ajo bori madh i Akademisë Rendit, ne do bëjmë gjimnazin, pra do operojmë si që kemi operuar në vëndet tjera, ku në i vënd shumë të afer tjetë nëndvjeçare me parashkollorë dhe me kopsht dhe gjimnazi në po atë komunitet që të mos kemi këto vara vingot e zbritjes në rrugët Elbasanit dhe të shtimit të ati trafikut që vjen të rrethrotullimi i fakultetit ekonomik. Ndërko, lajmi tjetër i mirë është ana tjetër e autostrades e Unazës Tiranës që është
pjesa e liçenit that, njësia 13, dhe aty do të fillojmë dy shkolla të reja. Një do jep cepi i kopshit botanik, pronë e bashkisë, pra jo brenda në kopsht, po për orientim në cepin e kopshit botanik, kurse shkolla tjetër Dritroa Golli, shkolla e mesme do të jetë tek Parku Olimpik e xhepi që është krijuar mbasi kanë mbaruar ndërtimet private dhe bashkia ka marrë tokën që i takon për të bërë ato investime. Kështu që për gjithë mahallën ton këtu, me dy shkollat e reja në Sauk, se ndërkohë mbaroi Bashkim Fino, mbaroi Mjalgameno, mbaroi shkolla Kosova, mbaroi liceu, është bërë shkolla baletit. Me ato dy shkolla e çojmë në 7 numrin e shkollave vetëm për njësin 2 kush ndërhyrje janë bërë shkollat nga e para. Zgjidhim dhe pjesën që ju e keni përballë sepse Sauku, Myll Bathori janë përballë me liçenin e that edhe Parkun Olimpik. Dhe unë besoj që me investimet kapitale ne e kryem komplet misionin me njësin 2 dhe pjesën kufitare ku ne ndahemi Sauku me Farkën. Tani ngelet që Kalamaj dalin me 10-ta edhe të nënderojnë, edhe të t'ja vlejë gjithë ky mund, sepse besoj që kemi fëmijë të mrekullueshëm edhe në Sauk, edhe ke liçeni that, edhe tek kopshi botanik edhe parku olimpik. Ndërkohë që ne do vazhdojmë çdo natë, me shpresë do na mbaj koha dhe këto 70 kantiere ti përfundojmë sa më shpejt. E di që është vërtet një, kur i them, një investim kapital edhe një pastrim edhe rregullim me themel i shtëpisë tonë për bashkët, por unë besoj që në fund fare do ja vlej gjithë ky mund dhe gjithë ky durim. Kështu falenderoj shumë banorëve për mirëkuptimin, edhe më vjen mirë që edhe çunat shokët tanë të vjetër të lagjës janë të kënaqur që më në fund edhe pjesa e brendshme cepem cep po sheh asfalti, po sheh rregull. E vetmja gjë që kërkoj është që na duhet Floro këtu mirëmbajtje. Ne po u rikthyem prap tek kunjat, po u rikthyem prap ket ato bllokimet e ke secili që vë drynin e vet, ajo s'ka kuptim. Është historia e qytetit studenti, po i zaptum prap konviktet në rrofë që i bëm të reja, se kemi ngele akoma ke mentalitetin 97-ës. Që që ne na duhet të investojmë dhe infrastruktur rrugore, po dhe infrastruktur kulturore, që të sigurohemi që këta hapësirë për bashkët, ta shijojmë sa më gjatë, edhe t'i vi koha më vonë për rregullim, ndërkohë që mbulojmë dhe gjithë cepat e tjera të Tiranës. Me krah të lehta dhe me punë të mbarë.